Numri i vrojtuesve në vijën bregdetare sa vjen rritet, megjithatë, ende ky numër nuk është i mjaftueshëm për të përballuar stacionet e plazhit dhe për të siguruar jetën e pushuesve. Zëvendës presidenti i Federatës së Vrojtuesve Robert Neçaj bën me dije se ka patur një interes në rritjen nga ana të rinve për të bërë roje bregdetare. Situata gjatë së periudhënimit në proces kurse në gjithë territorin, jemi 1200 vrojtues janë të licencuar aktualisht. Kuptohet që pritet rritet numri në ditët në vijim. Janë trajnuar 4 grupe vrojtuesish deri tani. Është një rritje e mirë e këtyre vrojtuesve të plazhit. Mund tjetë duke afru të shifra 100 vrojtues për Shëngjinin, nuk është një shifër e mjaftueshme për ta plotësuar bregdetin e Shëngjinit, Talës dhe Kunë Vajinit. Por është një shifër e kënaqshme sepse dash pa dash e fërë mbulon me siguri. Sipas hipokryen kontrollet të vazhdueshme për të parë nëse vrojtuesit janë në vendin e punës apo jo. Monitorimet po kryhen si nga ministria ashtu edhe nga federata. Ministria po kryhen nga grupi task forces. Prezencën e vrojtuesve në pikat e vrojtimit, nëse në vendet ku nuk ka vrojtues, ata më sa kom kuptuar po marrin dhe masa penalizuese për vrojtuesit. Ndërsa nga federata po vërehet një kontroll për në lidhje me vrojtuesit, por në rastet që do konstatohet që vrojtuesi kryen shkeljet të llojit, nuk mban uniformën në vendin e punës dhe nuk është prezant në vendin e punës, atij do t'i revokohet licenca, është parë e pakthyeshme në rast se do ketë një mundësi dytë për t'ia dhënë. Neçaj bëri edhe një apel për qytetarët që të jenë të kujdesshëm kur frekuentojnë plazhin e mbi të gjitha të jenë të vëmendshëm e të zgjedhin ato plazhe që kanë vrojtues. Në rast i shpëtimit është para 2 ditëve, para se të ndodhte ngjarja Durrësit në plazhin e Shëngjinit në pjesën e Kunës, ku vrojtuesi nuk ishte në punë, po ishte për pushime në atë plazh, ishte plazh publik ku u shpëtuan 4 pjesëtarë të familje, babai me 3 fëmijët, të cilët i mori deti dhe vrojtuesi duke lokalizuar britmat, ulërimat e mbytjes, arriti ta lokalizojë dhe ndodhjen ku ishte rasti dhe shpëtoi familjen. Qilla e parë do jetë frekuentoni plazhet vetëm me vrojtues, sepse siguria e jetës tuaj është primare. Në rastet kur nuk do keni mundësi të shikoni një vrojtues në breg detit, ju lutem shumë në ditët kur do ketë rrezik që paraqet me dalg deti, mos rrezikoni të laheni në det. Do luni me jetën tuaj. Pra, frenoni një ditë që të laheni në det dhe të jeni të sigurt për të vazhduar jetën. Në vijën bregdetare të Lezhës ka patur disa raste shpëtimi nga rojet bregdetare.